Nivelit qendror është blloku çdo herë Prishtina. Lidhe tabletin me daljen, se për mu është, përtej krejt që asoj që u tha për mu, lajmi i krejt lajmeve është që kjo. Profesor, nashta edhe është mirë me komentu edhe pse s'është fushë e juja direkte. Po këshyre që atot. Kjo qerdhja në Bardhosh, kom u ndërtu për 36 muj. 36 muj vynë mu maru një qerdhe 1500 metra katror. 3 vjetë. 1500 metra katror, që është shpia mesatore, hajde mesatore s'po thom, po një shpi 4 katëshe secilit shqiptar që i bën do pare kur kthehet pej diaspore. 1500 metra katror, për 36 muj i bjen një 40 metra katror në muj mi maru, për 20 ditë punë i bjen 2 metra katror në ditë mi maru, që për qaj na ka folin, bre, a dino, a veç mu po më do këtë drastike që ka postu. Di a ka ndodhë në i vend, a veç dhe nashtë. Seriozisht ka zëm, kur thot për 3 vjetë kemi maru një qerdhe 3 vjetë. Se kuptoj mënyrë dinamiken, kaq të ngadalshme. Unë e thashë, di që si jeni arkitekt, po është mënyra që është ka punon kjo qeveri. Qerdhe 1500 metra burri dhehut. Por sa ke plane me ndërtu urat? A urat janë 3 milion euro shkojnë ma shpejt. Okej. Ja, këtu është çështja në Prishtinë, përflitet jashtëzakonisht shumë që qeveria e ka bloku Prishtinën, nuk ka investu kurrgjë. Dhe ma shumë është një aktivitet i cili në kohë fushate e proklamon që po e bojmë diçka. Tregom ti mu për 3 vjet 1500 metra. Ka analiza të mirëfillta, të cilat tregojnë që postime të tilla nuk lexohen, por shikohen fotografi. Edhe e rëndësishme, është problemi, edhe e rëndësishme është fotografia e cila ka dalë aty dhe absolutisht në mbi 90% të njerëzve nuk i përcjellim se çka shkruhet në ato postime, mirë po e shohim vetëm fotografinë. Kështu që fatkeqësisht fushata kështu bëhet edhe kështu ndikohet në opinion publik, edhe kështu fitohen zgjedhjet. Për 3 vjet. Sado që këto fotografi ka mujt me i vendos edhe pa tekst, s'ka pas nevojë me specifikue. Sot 36 muj, 1500 metra katror, dy do i bjen 2 metra katror në ditë. Dhe s'po ku bre ndërtimtar kemi. Jo, është mirë kjo zbërthimi. Nëse s'kemi inxhinierat kimisë. Për besë është krizë edhe ajo, kanë hecë shumë gjatë kësaj periudhe. A një qerdhe e marojnë, për. Nuk po shënej ndërtimtar aty, përveç Arbërie Nagavcit. Kthehemi pas Kjo temë është interesant që për i mjeti që e thani, me është interesant puna e Prishtinës. Lëm t'i kthehemi pas reklamave, saktë nëse zgjedhjet lokale e kushtëzojnë edhe ma tutje këto që po shohim.